Pistorino. Pistorino. Pistoria. Pistoria. Faixa de luta. Faixa. Faixa, já? Faixa. Pinza. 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 Assistente, eu vos dou puno. Puxon? Po. Jo, doktor, po të lutem, unë nuk... Vazhdo me pacientin, se mund në... Jeni sigurt? Po, shumë I sigurt. Vazhdo punë. Futen I dorën në kujdes. Shumë kujdes. Shkoni pak nga mëlqia. Jo nga zorë, të lutem. A. Më djathës, më djathës. Po, aty, aty. Dakord, kujdes. Kujdes, me avash, kujte, me avash, mos t'i shkaktojmë gatrim zorësh pacientit. Kujdes. Po, hape. Jeni sigurt? Shumë sigurt. Hape. Pa! Surprise! A do të partohesh me mua? Kjo është super video! Do bëjmë një video, do të zjerim internet, propozime I për parë për vëndes! Ja, tani! Yes! Propozime pa parë për vëndes! Papë të zjerim u las! Yes! Yeah, baby! Ja të zorë, ka të zorë! Ja, dhe ku foma! Urime! Jemi të papa! Kjo është super surprise!